A i është i Ramës, Vegle Ramës. Ta një linë pyetja. Pse i bën këto? Pse i bën këto? Se do që të fusi kraune, do që të fusi kraune Ramës në, në, do më thënë kërkon, të mos da, të dali Saliu. Pse do Saliu? Se Rama po të mos jetë Saliu, nuk, as 3 muaj, as 4 muaj nuk rrimë më kryetar. Tu e ka të. Pra, nuk pranon të heci kraun e Saliut nga zgjedhjet. Dhe ka mundësi që të ketë këtë koordinim që të fusim me çdo kush Saliu. Nuk futet dot. Por ama pse do, ajo që u thash. Pa Saliu, stel do të kryetar. Rëzohet në 4 muaj. Atere, po Partia Demokratike pa Saliu, e shqetson shumë Ramën. Jo e shqetson, por rrezik t'japi dorëheqjen. Në këto situatë që është Rama, me të paktën këtë përshtypje kam unë me konfliktet më dha me Washingtonin, do me çdo kusht të bjerë Saliun. Se sjell do të Saliun? Nuk e sjell do të Saliun. Kryeministri shqiptar në këto momente është në pozitë të vështirë. Mbajni mend këtë dhe kur të aprovoni, më merrni në intervistë.